veçant si çdo vit ata na mbushin skenën me të gjitha moshat, me rite shumë interesante, me veshje shumë interesante. Kanë 71 vjet jetë, është ansambli Rugova. Dhe unë dua duart rukitje, që është kjo heshtje kështu? Po shumë, po shumë. Falenderit shumë. Rugova sonte vjen me këtë program. Këngë malësor që do të sjellin Shaban Demaj e Vesel Nikshi. Këngën Zot shpobën Rugova e shkret me lahut interpreton Hysen Kurtaj. Ritualet të luftës ekzekuton grupi burrave, këngën Kanaxhexhi do ta këndoj grupi vajzave, këngën Zeka e sypot të ndojnë Beknik që e Shaban Demaj, një vallë dyshe do tjetë në vazhdem, do ta luajnë Shpresa Lajqi e Gjyle Zekaj. Pastaj këngën Tre Shërjanët janë ranë pazar, do ta këndoj grupi burrave, vallë me pistolet ekzekutojnë Fato Selmana e Florim Nikçi, këngë vajtimi do ta sjellë Remzi Eshala, e vallja Rugovës Trashëgohet është emri i vallës që luajnë Vesel Nikçi e Butrint Muriçi. E ndjekim Rugovën bashkë. Thank you.
motrablo. Mulțumesc.